Shqipëria ka marrë vlerësime nga marrëveshja e tregtisë lirë mes 7 vendeve të tregut të përbashkët të rajonit të Ballkanit. Në një publikim të ditëve të fundit në faqen zyrtare të këtij institucioni, shfaqen tregues befasues të zhvillimit të disa prej sektorëve të rëndësishëm të ekonomisë shqiptare. Duke shijuar ushqimin, motin dhe bregdetin, nuk pyesin vetëm pse turizmi mbetet sektori i shërbimeve me performancën më të mirë në Shqipëri, shkruhet në portalin e CEFTS. Referuar eksporteve në sektor të, të tjerë të shërbimeve, raportohet se polarizojnë gjithashtu sektor të, të tjerë ja cilat janë faktet që publikohen në faqen e ceftës. Turizmi 2.8 miliard euro rritje 66% në 5 vjet. Prodhimi 625 milion euro rritje prej 86.7% në 5 vjet. Transporti 56 milion euro rritje 113% krahasuar me vitin 2017. IT-ja, teknologjia e informacionit 156 milion euro rritje prej 77% në 5 vjet. Arritet janë vlerësuar dhe në kuadër të kësaj marrëveshje tregtare, sikur se dihet qëllimi i marrëveshjes ka qenë afrimi i rajonit ballkanit me tregun e vetëm të Bashkimit Evropian. CEFTA shënon këtë vit 17 vjet tregtim me vendet rajonale. Studimet kanë treguar se kontributi i cefta në eksportin e palëve vlerësohet ndërmjet 40 dhe 80%. Vlen të teksojë regullat të ndryshuar atë originës vendimi për lecimin e trektis elektronike për njojnë e programeve dhe kualifikimeve profesionale të operatorve ekonomik të autorizuar Vendimi për hedhjen e detyrimit për leje pune për furnizuesit e shërbimeve dhe transfertat brenda kompanive deri edhe tek korsit e gjelbra, duke siguruar një qarkullim më të shpejtë dhe më të sigurt të mallrave thelbësore. Të Sot, rreth 25% e tregtisë së ceftës është tregti ndërrajonale dhe rreth 75% për pjesën tjetër të botës kryesisht me Bashkimin Evropian.